Policia dhe zjarfiksit po mbajnë në vëzhgim tregun e fishekzjarëve në vend për të mos lejuar shitjen e tyre tek qytetarët, por vetëm tek institucionet shtetërore. Kështu u shpreh në një intervistë për Report TV, drejtori i shërbimit zjarfikës në Tiranë, Shkëlqim Goxhaj. Ai tha se këtë vit nuk ka më shpërthime kapsollash apo fishekzjarësh në lagje, orar pa orar. Në Tiranë kemi 3 ose disa raste edhe 4 grupe të përbashkëta, dhe këto grupe do të inspektojnë të gjithë subjektet që tregtojnë materiale pirotehnike. Veç kapsollave që ka ditë që janë hequr nga tregu në qytetin e Tiranës, mendohet që edhe fishekzjarët me fuqitë lartë shpërthyese me rrezikshmëri të lartë për qytetarin të hiqen nga këto dyqane. Disa ditë më parë, urdhri i 3 ministrave ndaloi përdorimin e fishekzjarëve dhe kapsollave në Shqipëri nga qytetarët. Është bllokuar shitja e tyre, por edhe importi nga jashtë. Sipas Shkëlqim Goxhajt, në magazina ka ende fishekzjarre, por edhe shpërthimi i tyre në sheshe do bëhet i kontrolluar nga policia dhe zjarfiksja. Ne kemi edhe të vendetuara subjektet që tregtojmë. I kemi nën kontroll në bashkëpunim dhe me policinë e shtetit. Fishekzjarret patjetër që do të përdoren, qoftë nga institucionet publike, qoftë edhe nga individë të ndryshëm. Por nga vendimet e fundit është vendosur që edhe për dasma, edhe për gëzime familjare, përpara se të përdoren këto materiale fishekzjarre, themi më qartë, duhet të njoftohet stacioni i policisë. Ndërkohë, nga një vëzhgim që Report TV bëri në asnjë prej tregjeve të Tiranës, nuk ka fishekzjarre për të shitur. Jashtë kamerave, tregtarët shprehen se i hoqen për shkak të kontrolleve nga policia. Shpërthimi i fishekzjarreve do të bëhet në mjedise të hapura, dhe qytetarët duhet jenë minimumi 5 metra larg ose 25 metra larg kur janë mjete me fuqi të madhe.